Vazhdojmë atje ku e lëm. Si bisedë, po ja vej, po unë jam vetëm këtu, po do mundojmë të. Duhet të vëmë re disa gjëra që na shkalojnë. Ne kemi parasyve, po nga pakujdesia po kalojnë pa u edhe ngelëm. Edhe njeriu, studiuse nuk i kupton. Duhet të them që duhet dalë diku që. Të gjithë studiusit shqiptarë, në edhe të vojë, që thonë, toskët, kërkoj me pelazgë. Thonë, jo pelazgë është toskë. I lirët janë gegë. Po i bje që toskët janë gjallë, apo jo? Toskët jemi ne, të jugut. Gegët e i lirët janë të veriut. Dhe në toskët janë pelazg, dhe gegët janë i lirë. Një logjike thjeshtë thotë që se mund një pelazg të janë gjallë. Ja mund një ti, është tjetëri, një shqiptarë. Logjika nuk të qonë të. Pse thonë që pelazg të janë shdukë? Nuk zhduket popull i farë. Popull i farë vjen e para dhe ikën e fundit. Se është popull i energjisë. Nuk ka shanset të zhduket farë. E diçka tjetër, do me thënë unë etimologojë se të tjatë të dhenë, po ti që më dëgjonë, se më s'kam kohë që ti shpjegoj një nga një, do në ti e ben stop dhe mendja jote logikon. Fyrë vetë në temë, do me thënë një shembull. Kur të them skip air, do me thënë iper, që është e piri, që do të thotë që ka sekem, ka emërtimin seke. Sekeja është titull që e merë këj popull ose këj vend nga energjia e lartë. Dhe me në ti që e digjon, ta unë e di, po s'kam po t'i shpjegoj gjitha. I bje të flasë pa pushim. Iper nuk e pretendon dot një popull tjetër të top, të ven, të që quhet iper, skiper. Se ka dhe shqiponjën, edhe së ken, edhe kode dhe energjisë, ka tre kode energjie, dhe men populli grek nuk e pretendon dot. Që thot, volja ipiro, dhe Nokia i ipiro. E kuptuat të më dhenë, që do të cenë. Dhe e analizon vetë i që më të gjonë, se unë s'kam po t'i japë të gjitha me detaje, se do më ikin gjera tjera më të rëndësishme. Dhe se cili duhet i shikoj vetë. Më them pelazgët janë gjallë. Këto zbulojnë, ti thonë edhe historianët, edhe të gjithë, se përkojnë me toskë. Dije pash një studios, një shqiptar nga Dardania, Kosovë, që ka 25 vjetë që me studime, me argjimet e tje, me 300.000 euro argjime. Për 25 vjetë studion
vetë pa ndihmën e shtetit, që shteti është sistem, do flasim më vonë për sistemin. Domethënë ai me lekët e tij studion, harxhon mundë, harxhon kohën e tij vetëm për t'i dhënë Shqipërisë. Për të nxjerrë në dritë historinë tonë. Të gjithë kulturën që na është vjedhur, traditat, origjinën, simbolet, se ti s'ke popull tjetër me simbole. Të gjitha simbolet janë në këtë popull. Simbolet kryesore. Shqiponja, kryqi, plisi, ose qeleshja. Në gjitha simbolet që pagane janë në bartë këtë popull. Edhe i ka akoma. Nuk i ruan. Se është popull i farë. Ne kemi shumë shqiptarë studiosë të Zotë, se s'ka si ndodhë ndryshe, se thamë që shqiptari thithë energjinë maksimale, që mund të thithë një rrivë, se banonë tokën më të rraur nga kjo energji, nga valet skalare. E që për këthet në simbol, në tokë të shenjë. Në lutjet që ti bën ku janë ngritur kisha e xhami, në tokë të shenjtë, to kanë qenë kulte pagane në fillim. Ato janë rënuar ose me kalimin e kohës dhe janë ngritur në këto mbi themelet e këtyre kulteve pagane, këtyre ndërtesave, janë ngritur xhamie, kisha, shpite e Zotit. Domethënë Zot është bara së energjisë. Po është tjetër tema, jo tjetër. Mos i hyjmë asaj. Do të dalë diku tjetër. Kemi studios shumë të Zot, shumë që si ja u merr mendja. Domethënë ata i lidhin shkencën. Shkenstar. Kjo është dija. Dija e plot. Po dija së plot i mungon gjysma. Që është komunikimi, është tingulli. Në njerëzimit i mungon gjysme dijes. Dhe është e luftuar. Përqindja më e madhe e dijes është në popullin që fletë gjuhën shqipe. Se dija është shumë e madhe, domethënë nuk mund ta ruaj vetëm një popull. Dija shpërndahet. Po përqindja më e madhe është te ky popull. E prandaj kjo gjuhë luftohet. E kemi thënë edhe. Që një riu mos avancoj. Në shqiptari, nga që rritit në këtë energji, ka ngritje vertikale, direkte. Popujt e tjerë kanë rritje graduale. Se e ben gjua të avancoj, shpejt. Edhe këto i din ju, generalët, më me emën të njerëzimit e kush kanë qenë, kush kanë qenë. Duke studiuar gjuhën shqipe, dhe më hanë duke parë këto ti avancon, futesh në gjera të tjera, në të thella, se kjo është me thjeshtë. Nuk është e thjeshtë, po se kjo ka rrugë për bërë. Ne nuk njojmë
simbolet e shkronjave akoma. Deri diku. Ca shkronja që dyshojmë që i kemi gjetur, po ka shumë rrugë akoma. Në emisionin Enigma, po ta ndiqni, i Nadir Murës, që për mua është një shqiptar shumë i madh. Nadiri, shumë njëri me energji të lartë. Disa e mund ju duket që çka po thotë ti. Për mua është një njëri shumë i lartë, shqiptar shumë i lartë. Ai po të vinë re në emisionet e ti, janë shumë. Po të shikoni kote e fundit, luftohet në YouTube, nuk fshihen ca e gjëra. Në ku shikoni muzikë të tepërt, në dia duhet të fshihet. Duhet të mësoj njerëzimi dijen e vërtet, të fshetët. Se nuk e lejon sistemi. E njeriu do të rinë gjysëm dije, them. Nuk do të avancoj. Që shkurt i bie, nuk do të dalë në dritë historia e shqiptarëve, e farës. Do të rinë e mbyllur, kaliptike të më, e mbulluar. Se po hap kjo zbulim, bet apokalipsi. E më ndëron e gjithë historia. Të emisioni e Enigma shikojmë shumë studios shqiptar dhe të huaj. Si që është janë ta doktor profesor Etem Ruka. Është një me Kastriot Milyshi, janë shumë njerëz të lartë, shumë me dije. Kemi Gazmend Lekën, kemi fizikant, kemi shumë njerëz të që Nadiri i kërkon. Edhe në e jep neve, që të mësojmë dhe ne, populli, të hapim sytë. Etimologjinë e Shqipës ose komunikimin, se po etimologove Shqipën, ke etimologuar shumicën e komunikimit njërzor. Duhem përdorur të gjitha shkencët. Në anë ti duhet dish, kesh një ori, nga psikologjia, matematika, fizika, muzika, nga të gjitha shkencët. Se kemi thënë, ju kam thënë, të gjitha shkencët përblidhen në dije. Dhe kjo dije është një grimcë. Është tingulli, së ke unë. Kjo është një tingulli. Rval skalare, që e formohet në esjaron dhe fizikanti, të Enigma, të gjugjat e zi dhe vrimat e zeza, që përqojnë vetë në val skalare. Ato kanë shpejtësi maramente, nuk logaritët. Dhe edhe mendimi jom, ose fjalla, është val skalare, është fuqit. Qa the mund ani? Ky mendim vete direkt në anën tjetër të universit. E thonë shkenstarët, jo. Mendimi është fuqi, edhe fjalla. Prandaj kur lutet njeriu, i dëgjohet fjalla.
Se së keja, thot fizikanti, pare skalare, përse dashuri, mirësi, është vali mirë, thot. Prandaj vendet e shenjta, prandaj që dhe vend e shenjt, edhe dërtojnë tempuj, që vete e popull dhe falet. Edhe i dëgjohet lutja. Nga uni. Po fizikantët dhe këta sotjusit që unë përmend, deri diku e njojnë gjuhën shqipe. Po nuk i kanë hyrë thellë, se i kanë thënë që se ke dhe të të mashkull, dhe me thëmë, gjinia mashkullore ka lidhje me se ke. Pra ndej ka prej ardhen, gjinia mashkullore. Se mba se ke e yllit të të. Gjinia mashkullore, është fara. Femra, që është pe ose fe. Unë erë. Ka prejarje nga në tingulli unë. Tingulli unë nga kuptojmë që është femur. Nga ulla që pum është. Rruga e qumshit. Dhe femra për në qumsh, zme mashku. Nga të pum alë, tamër, gegnisht. Dhe në si i ka shqipje, dhe me femra e ka prejarje nga tingulli unë. Ja, kam dëgjuar dhe ca këto kohë të fundit ta që shesin mend të bloku ta i dalin për televizor këta i femër thot është fjallë ofenduse, nuk do të përdorit femër thot, kjo e zjora ose kjo i zjori këta intelektualet tam. Dhe përdojsh gocë, vajzë, këtë gjera. Dhe men, unë t'i them, ti e gjenia gocë, ti e gjenia vajzë. Mos t'a përdojsh gjenia femërore, se është ofendim, fjalla femër. Po që më model femër, rrjeth nga tingulli unë. Se çdo gjë në planet, për gjërat e gjalla është femër dhe mashkull. Seke dhe unë. Ky fizikani thotë që këto dy grimca janë të kundërta. Do të kanë fuqi të kundërta, energji të kundërta. Po të çuditërisht këto bashkojnë, martojnë. Edhe çiftojnë, pjellë, është fillë, është fillimi. Është peja dhe feja. Pjellë, do më thëmë, mos t'i shpjegojnë fjallët. Këto një vetë, nga del një riu, nga... Origina është, nga... Se edhe unë i jaroj, se janë shumë gjera dhe... Nuk më vindë të gjitha tani në moment. Edhe t'i shkroj nuk ja vlenë, se është më keqë. Po kanë dhe re një gjë që kërkohet,
të një simbol, joni. E shkaba me dy koka, e shqiponja me dy koka. Që mendimi im është, janë të dyja. Janë dy tingujt e kundërt. Femra dhe mashkull. Tingulli së fedhë dhe unë. Këto janë të kundërta, po janë edhe të bashkuara, të martuara. Dhe po të shkruaj shkaba, dhe në shkaba, shkaba, që i thonë Shqiponjës, vullës e Shqiponjës, simbolit, është sekeja. Në mendimi ime është që dy kokat janë dy krahët e kundërt. Janë dy tingujt e kundërt që ta dy tingujt e kanë origjinën të gjithë planetet, të gjithë qenjet e gjalla, bimësia, të gjitha. E kam thënë që së kë i puni që është kodë energjie të thosë Shqiponja. Është simboli Shqiponjës. Po është dhe Shqiponia. Kjo pjesë tokë është quajtur Shqiponjë dhe Shqipni. Dhe njeriu shkencën e kthe në simbol që mos ta mbasi popull. E kthe në legjend që sido që të vi puna me luftra pa luftra mund të rrezikohet popullësia. Ai i përcjell goja gojës, dhe tradita dhe legjenda simboli nuk humbet. Ky është popull. Kisha dhe gjëra tjera rreth kësaj, s'po më kujtojnë tani. Do t'ju flas pak për t'ju ngatroj pak më shumë. Për një fjalë. Një fjallë që ka shumë etimologi. Një fjallë që ndanë që ka të bëjë me yllin dhe me mekanizmin e njëriut që qëtë trup. Ender. Ender ose enderoj. Kjo fjallë ka shumë etimologi. Është energji, është ndërojë, është ndërim. Nga do da kthesh ka shumë, dhe me Shqipja ka shumë dimensione. Në Shqipja në kthej nga duesh, thot Petrit Gaçi, edhe nxjerr shpjegime, nxjerr, nuk të le pa etimologji, pa kuptim. Kthej nga duesh fjallën e Shqipes dhe gjen kuptim. Dhe kjo është energji. Energjin kthej nga duesh ti dhe gjesh kuptimin. Ka kuptim dhe ka dimensione shumë. Tani e ndra.
Kur jemi në gjendjen umë, në gjumë, i thonë dhe psikologët, psikanalistët, ta shkencëtarë që merren me mendimin, me... se populli nuk... disa kanë arritur dhe janë shumë të thella, të gjëra. Trupi i njeriu është një mekanizëm. Është mekanizmi, është dhe ndërgjegje, ose hylli. Është energjia e njeriu. Kur jemi në gjendjen e gjumit, në gjumë, që aktivizohet procesi i gjendrës spinale, që thithë se kënë, ka momente që ne shikojmë ëndra. Edhe ti, si kur shikon një film, a e dhe zjetë pak. Pak sekonda. Nuk ka... edhe shpiket e më dha ca shpike janë bërë në ëndra, si arrojnë nga shkencëtarët. Ka njerëz që i kontrollojnë ëndrat, edhe ai metodë zgjuar e shkruan që mos ta haroj. E zbulimet, disa zbulimet rëndësishme për njerëzimin janë bërë nga ëndrat. Çfarë ndodh në ëndër? Me sa kuptoj unë. Kur fillon ti e shikon ëndër, energjia jote e lë mekanizmin trup e hyn në dimension tjetër. Ikë në këtë dimension që jemi tani, vazhdon ikë në të ardhmen, ose në të shkuarën. Janë të vërtetë, nuk janë se po flasim. Unë në njëri nga jo. Nuk ka ndodhur dhe mua që kur shkoj në një vend që s'kam qenë në njërë, më duke sigur këtë pamje e kam parë, ose këtë bisedë, ose këtë film që shikon. Dhe me thënë, e kam parë në një ndërë, se vetë s'kam qenë atë. Dhe me thënë, hylli i jotë, letë trupin dhe ikëm. Ose kur bijem, të gjithë e kemi parat, kur bijem nga lartësia, kur jemi në gjumë. Ai është hylli, energjia jote që është në hapësirë që bije. Unë si shpjegoj do të mirë, po duhet të lidh me gjuhën shqipe. E thot edhe ju është shqipe. Fjala kyç është der. Deja ur. Ja o kam dhenë edhe më parë që. Që ndanë dimensione. Janë porta. Porta dhe dera është një fjalë që ndanë dimensione. Dhe në ëndër, ndajnë dimensionet. Hylli jotë që është në trup, energjia jote, futet në dimension tjetër. E ti shikon filmime, shikon ti jep fragmente, gjëra të prera. Duhet ta lidh që e ka shqipja. Një studios, një ta psikologët, po të njën shqipën, dhe ta gjenjë. Fjalla kyçe është derë. Energjia dhe urë. Që danë dimensionin. Këto mund të gjeni dhe te enigma, te duke
parë të i themu, e duke parë ato që thonë shkencëtarët, ju i kryizoni. I kryizoni këto që ju tregojmë dhe nxjerr konkluzione vetë. Plus me ato që ka kaluar se cili me ato këto jetën e përditshme. Një tjetër temë që se tema ka shumë. Do të më pyesë në njeri që edhe unë t'i kujtoj dhe të flasë gjithmonë. Dhe këshu i haroj. Se studimi i Shqipës të nëzirë të pastra. T'i bëm kollaj të historin, të nëzirë politikën, të nëzirë sistemin, të nëzirë. E, i ke kollaj fare. Sistemi. Sistemi që sistemon. Qa sistemon? Turmën, popullin. Populli është turmë. Të disa nga populli, të populli nuk me në shumë. Kusht i api të hajë, e shikojnë e sot që bredin turmat në bas partive, vritën për partit, duke ditur që ta spunajnë për të popull, po turma prapë, ca për interesat, ca nga budalë ligu, e si baktia. Turma, turët. Sistem. Sistemi është ngritur, fam që. E përdo që 3.000 vjeta. Po, 2.000 vjetë e fundit është bërë zyrtare. Zyrtare me anë në feve që dorën. Në të fetë luftuan fetën pagane. Dodona, do me thënë. Dodona ishte pika dhe energjia me fort. Ati ishte sinimi, dhe të binder Dodona. Janë bërë mira vite luft për ta rëzuar Dodona. Dhe unë ngritë sistemi. Sistemi që sistemon. Fjala tem. Tem, tema. Thema, thotë ai, greku. Tem është them. Unë po them për të hapur një tem. Në mërë fjala them. Shqip. Vjen dhe fjala stem. Që së them, nuk them. Stema është si simbol, si mendoj unë. Si simbol i fshetë. Do të thonë, ti duhet ta analizosh që ta shpjegosh. Është si e fshetë. Dhe fjallën sy, syri, është si, sistemi. Kur thonë që syri që na shikon, Big Brother, syri i vllajt të madh që na vëzhgon, është sistemi. Po si ky sy nuk është tingull unë. Syri është tingull unë, thotë, nuk është energji. Është energji artificiale. Në sistemi përdor dijet e vetë, se nuk e bën njeriu të punë. Punë e sistemit, njeriu është vetëm a i që merë të në popë. Do shumë dijet të plotë. A i që bën sistemin ka dijen e plotë. Nuk mund të bëj njeriu. Njeriu se ka dijen e plot. Njeriu është vetëm zbatues. Po synimi i sistemit është
raca e bardhë. Se raca e bardhë ka energjinë, përqindjen e energjisë më të madhe nga racat e tjera. Sistemi. Sistemi, amiku kryesor, thamë, është gjuha shqipe. Si rjedhoj, është populli që e fletë gjuhën shqipe. Më në populli shqiptar. Sistemi lufton herë me luft, me armë, herë me përçarje. Në këto mira vite, i ka përdorë të gjitha mënyrët. Po mënyra me e fort është në kohë paqe. Sistemi të regohet fitues. Që bën sistemi? Sistemi investon në lider, në politikan. Nuk merët me armë, me... A i investon në politikan, i përgatit, edhe ne i marim të politikan, në sigur do punojnë për popullin tonë, asë njerë i s'ka punuar. Këto i vëmë në renu në gadishmën i lirik. Të gjitha shtetet në Balkan janë nuk punojnë për popullin e vetë. Punojnë për sistemin. Po me i godidur jeshtë populli Shqip folës. Se edhe popullit ta komqin tanë, Shqip folës kanë qenë, janë të asimiluar. E nuk luftojnë shumë. Se janë vend ku finë, të ti e grek, ti e Makedona, së dhe i, ti e Malazez, që tha, që të Malsi, jo Malazez, të të Zanguri. Ti e Serb, që ati janë 60% janë shqiptar të asimiluar, edhe arrinë në deri sot se marim ema vete në Makedoni fletë shqip me atë dhe a i thotë si jam shqiptar. Vete në Greqi, në Parga dhe këtej në Artha, ata flasin shqip vetëm në fshehëzi. Po pa në kamerë nuk flasin shqip, banorë, që qënë grekës. A i fletë shqip. Qa frike ka i gjithë, mos flasë shi? Ka frike ne sistemit. Se Shqipja është ndaluar. Dhe më thëmë, dalim atje, armiku kërësorë është gjua Shqipe. Shikojmë dhe të populli janë që së po ngre kokë. Ne luftojmë sa të duam, kujtojmë se jemi në paqe, po lufta vazhdon. Se sistemi ka politikën e vetë, ky politikan i ve akademinë e vetë, që s'të një gjuhë, thot t'i ke gjuhë mërë sa këtë e ca ndej, thot akademiku jonë, për Shqipën, ke shkolla që nuk të mësojnë historinë të ende. E një administrat që bënë si kur punon. Dhe me thënë të endë të sistemurit. Të endë shqiptar të sistemurit. A i nuk e vretë mende, se ishtë turën, është popull. Ma një rogë, thot e i, ku di e i që është Shqipja që asë nuk i betë bënë fare. Asë që ka qenë populli shqiptara, në Falkoti, thot Nadir Mursa i që ka 15 vjetë Nadiri që për të zbardhur legendat e dijen e Pelazgut, po turma thot ma një rogun edhe jam në regull. Edhe ikën rinia, ikën në
dëgjoj në për emisione që pse i kënë rinia, pse nuk punojnë këtu, pse rroga kaq, është sistemi apo. Sistemi do të shpëndoj popullin shqiptar. Duke shpëndar popullin, do pësojt, fara. Nuk zhvillohet, nuk futet në studim, shqipja. E shpëndan popullin. Rusia, Evropa është në lojë, është Rusia në lojë, prandaj nuk ngren kokë. Do të thotë një lider, ne kemi parë këto videot e fundit, janë vrarë dy politikan. Duhet të jesh në sistem që të bësh lider. Në qoftë se si e në sistem, je punon për popullin, eliminohesh. Pa ka shumë trash, po e them. Shikoj edhe në emisionet të tjera, Marian Çani dhe në them, një, i pash para ca ditësh, te ky Ylli Rakipi, ishte edhe historiani akademiku që as ndije i fare, ku Çani thoshte, ky vend është burdello, dhe vendër nevojtore. Qa kemi qenë në që bandë? E më vend i vogël, vend në marim e shqirëma. Dhe me në vend i vogël, a i qonë pëllas gëj lirë, qonë farën e bardhë. Farën që është populluar gjithë Evropa. Farën që dominon në gjithë planetin. E quan nevojtore, e quan bordello, e quan njerës pa vlerë. E më se shqiptari mi. Në Iliro Pelasgu në i e quan njeri pa vlerë, që banë. Bordello është emision e ti. Që fton prostitutat që ha 20 vjetë. Që e shikon kjo popull budalë, e shikon turma dhe a i talet me popullin shqiptar, kje e buk, e kur vjen puna, s'kan turpë, e dalin në televizor dhe ofendoj. Po kjo popull e degraduar, nuk ka hiqë ca kokra, nuk e kupton. E populli do Big Brother, do përputhje, do Instagrame, do Facebook, këto, nuk. Burdello, ti themi Arjan Çanit. Për të etimologuar këtë fjallë, ti duhet, dhe me njeriu, nuk i gjenë për studiu, si nuk i gjenë për fakultete këto, etimologi, të shpjegime, as biblioteka. Në do të dalë njërë ju, dhe të këtë vojtë, dhe të këtë punuar, këtë fjetur jashtë, të këtë e se në kam maleve, si puna jonë, të di nga jetë. Nuk mund të etimologosht i një fjallë, ka i të thjeshtë, shemull për të në, duke studiuar kotë, gjera kotë. Etimologjia vetë, në vend duke bërë sponde, duke ti e jep greqishtes, ja merë prapë, ose italishtes, anglishtes, e fusë në skaner, edhe ti jep shpjegimin. Në me thëmë, aji adoleshenti, që vinde me shokët, të këto shpirt me lamba, ose e qënë dhe baba i përdore, ose e qënë edhe mamaja. Ka raste, hynë dhe i virgjër,
dhe burr del, thot. Që u krijua kjo fjalë. Burr del. Do të dish të japë shpjegim. Një etimologji të thjeshtë. Që një i huaj se vendot, ose greko vetë se vendot. Se s'ka kode energjie. Etimologji kam pa fund, ose duhet t'i hyrë aty. Kemi fjallë, këto për sen. Po në një tjetër. Në mëndë për një gjithë do të them, për të bërë etimologi, do të fusësh të gjitha shkencët, jo të gjitha. Në mëndë nuk e di ja u kam thënë apo jo, për vakum, shembë. Në mëndë është veprim fizikë, që këthen energjinë, kryon vakum. Veja ndërët me bënë, që ba këthim të. A e për të etimologuar, do të dalë të. Ti do të përdorësh edhe veprime fizike, psikanaliste ose matematikore, se janë në i tingull të gjitha, dhe janë binjake. Në të tingullin që është dia, janë të gjitha shkencët, që kemi thënë. E këto ndihmon njëra tjetër. Japin shpjegim njëra tjetërs. Si matematika dhe fizika merë germa për të shpjeguar vetën e vetë, shule etimologjia, gjua mirë dim nga veprimet e fizikës, matematikës. Kjo është ideja. E gjera dhe tjera, dhe i themin, dhe i ti tjetër. Faleminderit.